Bismillahirrahmanirrahim. Doja të kujtoja sot fjalën e Aliut radiallahu ta'ala anhu, i cili në një thënjë të ti thot se durimi për besimin është si koka për trupin, nuk ka besim për atë i cili nuk ka as durim. Në të fjalët e ti sahabi ndëruar, kryetari i besimtarve Aliu radiallahu ta'ala anhu, në tregon neve për rëndësinë, vlerën dhe domosdoshmërinë e durimit për besimin, duke krahasuar atë me kokën për trupin. Pra në momentin që hiqet koka nga trupi, atëherë ky trup nuk ka jetë, por do të vdes. Po ashtu, edhe nëse tek besimtarja apo besimtarja largohet durimi, mungon, atëherë kjo do të shkaktojë paksim të besimit apo deri në largim të tij. Prandaj, durimi, kjo vlerë, kjo virtyt është tepër i rëndësishëm dhe i domosdoshëm për besimtarin. Dhe me një vështrim të përcipt në Kur'an, do të vëshërojë se Allahu Azza wa Jalla flet shumë për durimin, herë duke urdhëruar në ajetet të ndryshme kuranore për durimin, herë duke treguar vlerën, shpërblimin e durimit, herë duke treguar fragmente nga jeta e profetëve, njerëzve të mirë rreth durimit të madh të cilin ata e kishin. Thot Imam Ahmedi rahimahullah në një thënie të tij se Allahu i lartësuar ka përmendur durimin në Kur'an më shumë se 90 herë. Prandaj kjo përmendje e madhe nga Allahu Azza wa Jall për të njëjtën çështje, pra për çështjen e durimit, tregon rëndësinë e madhe domosdoshmërinë e durimit tek besimtari. Nisur nga kjo, besimtari duhet të kushtojë një rëndësi të veçantë trajtimit të durimit tek ai. Sa durim ka ai? Nëse durimi i tij është i dobët, i pakët, i mangët, atëherë duhet të veprojë të gjitha ato shkaqe që shtojnë dhe forcojnë durimin e tij, duke ju lutur Allahut Azza wa Jall që ta plotësojë këtë virtyt, këtë vlerë tek ai, duke u larguar nga çdo gjë e cila e dëmton apo e paqëson durimin e tij. Dhe në ajete kuranore Allahu subhanahu wa taala tregon se i do durimtarët. Pra i do durimtarët. Thot Allahu azza wa jall, wallahu yuhibbu as-sabirin. Allahu i do durimtarët. Pra në këtë ajet kuranor Allahu Azza wa Jall na nxit neve që të jemi të durueshëm, të kemi durim, në mënyrë që të fitojmë dashurinë e Allahut për ne. Pra nëse do dashurinë e Allahut për ty, apo nëse do që të dish se cilat janë ato rrugë apo mënyra me të cilat ti bëhesh i dashur të Zotit yt, atëherë bëj durim, bëhu nga durimtarët. Sa më i madh të jetë durimi yt, sa më i plotë të jetë durimi yt, aq edhe me i dashur jeti tek Allahu Azza wa Jalla. Gjithashtu Allahu i lartësuar na ka treguar neve në Kur'an se ai është me durimtarët. Inna Allaha ma'as sabirin. Vërtet Allahu është me durimtarët. Pra ndihma e Allahut, përkrahja e tij, mbrojtja e tij, zgjidhja e problemeve nga ai është me ata të cilët bëjnë durim. Prandaj, nëse do mbrojtjen e Allahut, përkrahjen e tij, ndihmën e ti, zgjidhjen e problemeve, përballimin e vështirësive, provave, testimeve, fatkeqësive të ndryshme, atëherë dije se Allahu do t'a japë këtë gjë nëse ti bën durim. Prandaj, nëse ndodhesh në momentet e vështira, gjëja e parë të cilën duhet të bësh dhe duhet të kujtosh vetes tënde është durimi për hir të Allahut të lartësuar, në mënyrë që kjo mënyrë përballimi e vështirësisë nga ana jote të jetë adhurim për Zotin e lartësuar. Jo vetëm kaq, por Allahu subhanahu wa taala i përgëzon ata të cilët bëjnë durim. I përgëzon me shpërblime, mirësi të mëdha në këtë botë dhe në botën tjetër. Thot Allahu azza wa jall, "Wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ulaika alehim salawatum min rabbim rahmeh, wa ulaika humul muhtedun. Përgëzoi durimtarët, thot Allahu. Përgëzoi durimtarët. Pra përgëzoi ata me shpërblim, në dynja dhe në ahiret.
përgëzoi ata me dashurinë nga Zoti i tyre, përgëzoi ata me ndihmë mbrojtje për krahin nga Zoti i tyre, përgëzoi ata me ngritje gradash tek Zoti i tyre. Por cilët janë ata? Na tregon Allahu Azza wa Jalla më pas cilësitë e tyre, janë ata të cilët kur i prek apo i godet ndonjë fatkeqësi, ndonjë sprov, thonë ne jemi të Allahut dhe vetëm tek Ai do të kthehemi. Dhe të rëgon Allahu Azza wa Jall përfitimet e njerëzve të tillë që patën durim, mbajtën qëndrimin e duhur në sprova, than fjalët që kënaqin Zotin e tyre duke dhe thotë, ata për ata do të ketë bekime, mëshirë nga Zoti i tyre dhe ata janë të udhëzuarit në rrugën e drejtë. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall në ajetin tjetër kuranor thotë: Ja juhelledhina amenu sbiru, wa sabiru, wa rabitu, wa attakullaha, laallakum tuflihun. Pra thot Allahu subhanu wa ta'ala, o besimtar, bëhuni të durueshëm dhe nxitini njëri tjetrin të jeni të tillë. Bëhuni të vendosur dhe vigjilent në vepra të mira dhe në ruajtjen e kufive. Dhe keni frikë Allahun që të shpëtoni. Pra dhe keni frikë Allahun që të shpëtoni. Pra në këtë ajet kuranor Allahu subhanahu wa taala na tregon se shpëtimi është me durimin. Prandaj e nis ajetin kuranor me durim, duke thënë ja ayyuhalladhina amanu sbiru, o ju që keni besuar bëni durim. Pra patjetër që kërkohet durim. Dhe gjithashtu në ajet tjetër kuranor Allahu i lartësuar na tregon se durimi është një mirësi e madhe për durimtarët. Wala in sabartum lahu khayru lis-sabirin. Nëse ju bëni durim, atëherë kjo është gjëja më e mirë për durimtarët. Jo vetëm kaq, por edhe në hadithe të ndryshme të sakta nga profeti alayhi salatu wassalam tregohet për vlerën e madhe të durimit, për rëndësinë e tij në fe. Thot profeti jon alayhi salatu wassalam: Ma utiya ahadun ata'an khayran wa awsa min as-sabr. Askujt nuk i është dhënë ndonjë dhuratë, ndonjë mirësi apo begati më e mirë dhe më e madhe se sa durimi. Pra profeti alayhi salatu wassalam në këtë hadith e quan durimin dhe e konsideron një begati të madhe nga Zoti i lartësuar. Pra nëse do mirësitë e mëdha të Zotit tënd, atëherë ndër të tjera lut atë që të shtojë durimin tër ty, që ta plotësoj dhe ta përmirësoj atë. Se nëse e ke të tillë, atëherë dije se Zoti yt të ka veçuar me një begati të madhe, dhe që është durimi. Thot në hadithin tjetër profeti alayhi salatu wassalam: "Was-sabru diya'un." Dhe durimi është ndriçim, durimi është dritë. Pra durimi është dritë për njeriu që e ka të vlerë, që e ka të virtyt, të cilësi dhe të moral të mirë, është dritë për të në jetën e ti, me të cilën ai ecën në rrugën e drejtë, pra dallon rrugën e drejtë nga rruga e padrejtë, të mirën nga e keqja, të saktën nga e gabuara, sunetin nga bidati, halalin nga harami, krenajsinë e Zotit nga zemërimi i ti. Është dritë për besimtarin në çështje të ndryshme të jetës së tij. Është dritë për të në këtë botë, është dritë për të në ditën e kiametit. Pra, muslimani ka nevojë për durim. Sepse pa durim, ai nuk mund të adhurojë Zotin e tij në atë mënyrë që kënaq Allahun e lartësuar. Nuk mund ta fal namazin siç duhet, nuk mund të bëj agjërimin siç duhet, nuk mund t'i përkushtohet Zotit e tij me vepra dhe adhurime të ndryshme të ligjësuara siç duhet, nëse i mungon durimi apo nëse durimi i tij është i mangët. Prandaj të duhet patjetër durimi në bindjen, devocionin ndaj Zotit tënd. Pa durim nuk mund të bësh i devotshëm tek Allahu i lartësuar. Pa durim nuk mund të kesh gradë të lartë tek Zoti yt. Gjithashtu, pa durim nuk mund t'i largohesh dot harameve. Nuk mund ta frenosh dot veten tënde nga ato vepra, nga ato fjalë që zemërojnë Allahun e lartësuar. Patjetër që kërkohet durim në frenimin e shikimit, në ndalimin e gjuhës, nga thënia e fjalëve që janë të pahishme, që gjykohen si haram,
dhe që shkartojnë dështim nga Zoti i botrave. Nuk mund t'i frenosh dhe t'i ndalosh gjymtyrët e trupit tënd nga haramet nëse nuk ke durim. Jo vetëm kaq, por pa durim nuk mund t'i kalosh sprovat. Nuk mund t'i kalosh testimet e ndryshme dhe as nuk mund t'i përballosh fatkeqësitë në atë mënyrë që kënaqin Allahun e lartësuar. Prandaj thon dietarët se durimi është tre llojsh: durim në bindje, devocion ndaj Allahut, durim në largimin e gjunaheve apo kundërshtimeve ndaj Allahut, dhe durim në kaderin e Allahut. Dhe kuptimi me durimin në kaderin e Allahut, pra, është në ato caktime të cilat përmbajnë lëndime, mundime, dhimbje për besimtarin si sprov nga Allahu i lartësuar. Dhe ne jemi në këto ditë të izoluar, të mbyllur në banesa, duke për një të mirë të përbashkët, për të ruajtur veten tona, për të ruajtur edhe të tjerët, si një shkak nga Allahu i lartësuar nga përhapja e kësaj epidemie. Dhe normalisht mbyllja jonë, izolimi jonë në banesa ka ndryshuar shumë nga mënyra jetës tonë. Pra jeta jonë tani nuk është më si që ishte ditë apo javë më parë. Është bërë më e vështirë, aktivitetet janë paksuar, angazhimet janë paksuar, dikush po sprovohet nga ana ekonomike, dikush po sprovohet nga shëndeti i tij, dikush po sprovohet në mënyrë tjetër. Prandaj kërkohet durim. Prandaj kërkohet durim. Dhe jo rallë ndodh që në mungesë të durimit, për shkak të kësaj mënyre të re jetese, mbyllje në banesa, ndodhin edhe kontradita, ndodhin debate, ndodhin grindje ndërmjet familjarëve, ndërmjet prindërve, ndërmjet bashkëshortëve me njëri tjetrin, prandaj duhet durim. Allahu Azze wa Gjall e do butësin, e do urtësin, e do maturin, e do durimin, dhe nuk e do arogancën, dhe nuk e do nevriklarkun, dhe nuk e do sjellën e keqe dhe mundjesën e durimit. Prandaj, nëse ndjen acarim të vetja jote, nëse ndjen se po kalon kufirin dhe nuk dhe të mungon durimi, atëherë angazhohu me adhurim. Përkujto Allahun Azza wa Jall me dhikr, me leximin e Kuranit, me namaz, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, sepse me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Elusim Allahun e lartësuar që na japin edhe durim, ta plotësoj durimin ton, ta plotësoj besimin ton dhe ta largoj sa më shpejt këtë sprovë për ne, këtë epidemi, në mënyrë që t'i rikthehemi adhurimit të Zotit ton në xhamia. O sallallahu alaihi wasallam.